Përshëndetje të dashur miq. Sot do të përgatis karkaleca me ananas. Për këtë recetë kam 1 kg karkaleca, janë të larë të pastruar, kam 200 ml lëng mandarine, kam 500 g ananas, do përdorim 2 thelpinj me hudhra të prera hollë, kam 3 lugë gjelle me sojë, kripë, piper dhe vaj. Përbërësit janë këto. Pasi i kemi pastruar dhe i kemi larë karkaleca, do t'i lëmë që të kullojnë nga uji i tepërt dhe do t'i shtojmë tek tigani që neve do t'i gatuajmë. Dhe i vendosim në zjarr. Kam vendosur karkalecin në zjarr. Do ta lëm pak sa të filloj dhe të pi ato lëngjet që do filloj dhe do lëshoj karkaleci, sepse nuk duam që të ketë lëng dhe pastaj do fillojmë dhe do ta skuqim. Sa do do me thënë që mund ta kullosh, përsëri do lëshoj, ka tendencën për të lëshuar pak lëng. Megjithatë nuk është se ka shumë, por do ta lëmë që ta pi këtë ujë dhe pastaj do ta fillojmë dhe ta skuqim. E kam lënë karkalecin për disa minuta, sa ta ikin ato lëngjet e tepërta që lëshon. Do t'i shtojmë vaj dhe do fillojmë ta skuqim. Ndërkohë që karkaleci skuqet, do shtojmë hudhrën. Karkalecit i kemi dhënë një skuqje fare të lehtë, sepse karkaleci nuk është se do dhe shumë kohë që të gatuhet. Një të skuqur shumë të lehtë, sa për pak ngjyrë po themi. Kemi shtuar ananasin. Shtojmë salcën e sojës, lëngun e manderinës. Do shtojmë piperin edhe kripën. Unë kripë i shtova një lugë çaji, por kur ta shikojmë që do jetë aty nga fundi, do ta provojmë. Në qoftë se shikoni që do dojë edhe pak më shumë kripë, mund t'ia shtoni. Por nuk duhet ta teprojmë se gjithmonë kur shtojmë sojë duhet të bëjmë pak kujdes me kripën. I kemi shtuar të gjithë përbërësit tonë. Do t'i vë kapakun dhe do ta lë derisa të përfundoj lëngu që i kemi shtuar. Do t'i vëmë kapakun thamë dhe do ta lëmë në zjarr derisa të pi gjithë lëngun që ka. Atëherë karkalecat me ananasin janë gati, nuk kanë më lëng, kanë ngelur me pak yndyrën e vet aty në fund. E kemi gati. Karkaleci me ananas ka përfunduar, është një gatim super i thjeshtë dhe i shijshëm. Mund ta shoqëroni me një sallatë, ashtu të thjeshtë siç është, me një pilaf, me çfarë të keni dëshirë ju. Ju bëftë mirë miq të dashur.